Shukar alena mencara ni nevi ping edicia per romani chip. Ano palune bishu shtaroria ano covid de shuinia rezultinde efta shulu shtar pozitiv une personia. Inia ja verinde pozitiv dipe numai tri shulu inia var shuyek sa slardile. Aqve na mencar vashti informingove mai bukli. E presidenta një obligacija Vjosë Osmaniva, kjera ka jo paluno anavipe ano diplomatikune emisije, nane olake decisipja numaj si e anavime kotaro ex-presidenti Hashim Thaqi. Temeski presidenta një obligacija Vjosë Osmani prekalo hrami panu socialune rafinare a gingja, paloso qave deputetesko Hadji Shala, paloso anavisalo konsuli ani Kosovaki ambasada një Praga. Osmani Vakeria ka akava si qelali praktika të hajna ka parafine la kala dekretia. E sa mere mangi pjencaro Kosova kore i pe gjia kana njek dokumenti na alo, ano diklari pe kana Vakergjola vasho diplomatiku një buti. Generalu në konsuli ani Praga të hajna vipe Sherunesko, ano generalu në konsuli, si ano mamu i pe sa diplomatiku një praktik jencar, e sa diplomatiku një temjenge, hraminge temeski presidenta një obligacija Vjosë Osmani. Vasha në avipe e konsulesko një Praga reagingaj në Kosovako shëru në ministri Abdullah Hoti, ko avakerja ke i vasho akava u vipe, lele informacije kotaro medije, të akava në avipe në ulo anë koordini pe oleja. Ora ipe anë procesi analizi pesko, të e diklari pesko e rafinako, vasho diplomatiku në misija paljakaja analizingja, ko te ka lele në sa mase vashte sigurinen, funkcija në diplomatikun e misje të e ka sigurinen ka o anavipe akale misionarjengo të ovela në rame krisi pasko Vakerja Ohoti. Numaj o qavë deputetesko Hadji Shala e naveja Flakron Shala kova anavisalo konsulijani Praga Vakerja ka o lesko anavipe ula në rame krisi pasko anu Zoralipe të e dikindoj o leski buti kote kerge gjandipea maj angle. Supremjuni Kriselin kërga për gjeni peke akceptinge o akt krisi për apeljuni Kriselinako mamujo Adem Grabovci i klami shala taj sadat gashi vashe afera kardi pronto. Krisi për vakjer dhe vashu shkavipja jek hune statusesku vashu Kosovake temutne numaj sarpenjargjola një publika ovi për kardo pronto. Ano akt krisi pje supremjuni Kreselinako, kërgjola pe qaci pekaj o i kaldo pangli pe kotaro jek bërsh taj duj maseka, pangli pe avashu Adem Grabovci, kovana ka ovel ekzekutimo pangli pe të sine ka jo akuzimo na agorinela e kuna ka avutno penalunovi pe, ano lungo vakti ano avutne duj bërsha. Vasho Grabovci sarka ja qavi pe sa bukjengu ani publikuni administracija numaj publikuno servisi pe, ano duj avutne bërsha. Pro e krisi vash vazdipe ekonomijako pandar je gver na nakla një parlamentaruni komisija vash budgeti taj transferia. A ka në neko barmaseka di kërgjolla o beshipe komisijako vash budgeti taj transferia, numaj sina një pe ko rumesko. Kote adive a ka e komisija nasinela o vote vash te votinel pandar je gvero pro e krisi vash o vazdipe ekonomijako. Vote na lela i njo proje krisi vashu lavipe budgetesko, vasho dymle bishuje këto bërsh, sarse bepi ka një komisija nasine korumi. Ano shërdipo deputeti Shkelzen Haradinej propozingja ka jo duj proje krisja, te votingjo na në avutno beshipe komisijako. Numajo deputeti e PDK-esko kujtim shalja vakire ka jo proje krisi vash vazdipe ekonomijako ulo problemi vasho dizune taj biznisja. Numaj o deputeti AKS-ko, Gazmene Abrashi, vakire ka o probleme krisesko vash vazdipe ekonomijako ulo politiku në OVP-a një Kosova. Sindikate Kosova ke policijaki prekalo penjari pe vasho medije reagingja palo sosine raporti pe vasho tiknari pe budgetesko anu siguri pasko sektori. Sindikate Kosovake policijaki vakerla ka jo tiknari pe budgetesko vasho 2000 bishuje këto bërsh qalavgja o kondicje ta jo pokipja e Kosovake policijaki ofiserjengo. Sindikate Kosovake policijaki prekaljek penjari pe vasho medije reagingja palososine raporti pe vasho tiknari pe budgetesko ani siguri pasko sektori. Sindikate policijaki rodela të ridi klargolo tiknaripja e budgetesko vasho pokipja taj divuno pokipe ani Kosovaki policija.
Adive Sherdinga e kampanja Kardi Deshushov Dive aktivizi pe kote penjar gjolla sar ma shkarthebunt no Dive vashsidipe Mari Pesko mamu jo Gjuvla. Injani Kosova vëjpeja të kramingjolo mashkart hemut në dive vashë si dipe Mari Pesko, mamu jo Gjuvla, si organizime i averune aktivitetia. A e ko Kosova kosheru në ministrë Abdullah Hotea di kjergja jek ceremonia në ambijente e Kosova kjere i Pesko, koteva kjergja vashë temesk institucije, kote ka keren maksimaluni buti vashë si dipe Mari Pesko, mamu jo Gjuvla. Numa ini ka keren ekonomia ko Zorali Peko Gjuvla, kote kjergja pejani peka i ulavdilo je krej Pesko fondi, kotaro 2 milionja euro, vaše agencija, vaše kune polja, koja sila peresipe, vazdipe, vaj ažutipe Gjuvljengua ni Kosova. Ine odizunen go avokati sinele deklaracija, no ramje Deshushov Dive aktivizi Pesko, kote penjar gjola, sarmashka temut no Dive, vaši dipe Mari Pesko, mamu jo Gjuvla. Avokat e dizunengo prekal jek deklaracija pe larga pe godi e institucijenge obligacije vašo servisi pe viktimjengo kolasine len maripe sarkaj oljengo garavi pe kotaro maripasko riziko. Dizunengo avokati va kjergeni vašo čavi pja piripesko kola ulje kotare pandemija COVID-19 kjergeja bajari pe maripesko ko Gjuvla kotero dingja kotar institucije kaj pe avipe te lelon bađakija vašte sigurinen kaj okherte na ovel paljem tan vaš e dar taj Maripe e Gjuvljengo. Ine ambasade e kune Amerikake të mjengja një Prishtina, kjergja Karipe, e Rajpeske taj civil ju në Malipeske, kete len o manglar dhe mase vazhgaravi pe Maripeske viktim njengo. Gogja Lipe Anokala Deshushov Dive e kampanjako mamu ju Maripe ko Gjuvlja ovela i një prekale romani Gjuvljani Rafin Rograjek. Prekalo Gjuvljani organizacija një Kosova në vakti gjikanasi e pandemija, a një Kosova o statistike e violencako vaj Mari Pesko ko Gjuvlja si anë bajari pe. A e ka Gjuvljane aktiviste Kerena Karipe vash raporti pe Mari Pesko anë relevantune institucije, sarsosi maj pashutni policia vaj ajuti peske organizacije. A një averik prekale shpresa gushi, këja si sherune romane Gjuvljane Rafinako, Rog Rajek, vakjerda ka jo bajari pe violenca kwa një pandemija, si një koromano komuniteti, ashkal juno taj Egipçan juno, ani Kosova. Pra kemi dhunë të ndryshme, dhunë emocionale, psikike, në momentin që ne si thomë në komunitetet përlahën, apo bëjnë përleshje, kanë fjalë të ndryshme, sharje të ndryshme, paragjykime të ndryshme, edhe ajo është dhunë emocionale dhe psikike. Ngritjen e temave të tilla që edhe në shoqërin ton kosovare dhe në shoqërin patriarkale janë pak si tema sensitive, mirë po rëndësia e mediumeve dhe interesimi të në për diskutu temat të tilla në mundësit që ata kanë, ja është mëse rëndësishme në vetësimin, në përmirësimin e një bështliku që është vetësimi i komunitetit dhe shoqërisë në përgjësi. Mendoj që është zonja shpresa e bëri një përmbledhje të specifikave dhe të formave të dhunës të cilat si fenomen janë shumë prezente në Kosovë, në region, mirë po specifikisht të komunitetet Roma, Shkali dhe Gjetjan. Unë ndoshta do të shkoja pak më thellë të flas më shumë për do thot arsyet pse vihet deri tek dhuna. Fillimisht mendoj që faktor. Fillimisht mendoj që edhe kjo është dëshmu në basu lumtimeve të ndryshme që janë realizu që faktori social, faktori ekonomik luajnë rol të rëndësishëm, gjithashtu edhe nivelli edukimit të komunitetet përgjësi të këmeshkujt, të këmentaliteti si t'il do të luajnë një rol të rëndësishëm. Nuk dëshiroj që në basu të në mantë të këti emisionit të keq kuptohemi dhe ne si aktivistë të shoqërisë civile, si persona që adresojmë dhe mundohemi që shoqërisë t'ja përqojmë një mesazh si të reagoj në format të ndryshme të abuzimeve. Ofisi vashukar në Rajpa në Kosova ko Rajpa, Dive Adikerga, nglunë Beshipe, tekniku në grupako, vashgaravi pe kotaro diskriminipe, e komunitetjengo Roma Shkalijet Egipçani ani Kosova.
Prekalo ofisi vashukan Raipe, Kosova Kosheru no Ministri, Abdullah Hoti, e deshu e këto septembre alje la deci si pe kajte formirinel e tekniku një grupa vashgaravi pe kotaro diskrimini pe komunitetjengo, Roma shkaljet Egipçani ani Kosova. Tekniku një grupa si l'obligacija vasht implementinel e obligacija koja i klili kotaroj deklaracije raturigune temjengi vasht integripe Romengo, anorami e procesesko vasht buhlaripe Evropake Unijako. Kompetencija kalera i peske mekanizmjengo si ledejpe e institucijenca rano adresipe e rovljari pjengo kotaro komunitetja Roma shkaljet Egipçania vasholengo diskriminipe sarkaj procedipe a kalero vljari pjengo ano kompetetune institucije, lede i pe institucijencar vashte sigurinen krisi pasko ajutipe, vasho viktime kola ka identifikingjon, kotare skema e diskrimini paski, sarano institucije a jekano garavdo ovipe, ani baza e Kosovake legislacijako, ani Kosova. E grupa ka kjerel aktiviteti a vash publiku no gođalipe, vash anglačavipe diskriminacijako, e komunitetjengo, Roma shkaljet Egipçania ani Kosova. Vakjerdilo anu angluno beshipe teknikuna grupako vashgaravipe kotaro diskriminipe komunitetjengo Roma shkaljet Egipçania ani Kosova. Akalasin e divunin e vipja pe romani qib mangatu me nge shukar në palo me smerdive të e shukar njerat.